Në kuadrë të projektit për më shumë siguri në trafikun rrugor, televizioni koha vazhdojnë që të publikoj orare të kontroleve të policis në rajonin e Tetovës, respektivisht se në cilat pika do tjenë të vendosur a radarët e policis, me gjëllim që qytetarët dhe të kenë kujdes, por dhe të mosu shqiptohen dënime pasi që kove fundit është rritur dukshëm shumë numri dënimeve për shpeci. Kështu në bazë të të dënave zyrtare, në kuadrë të planit operativ, në më 21 pril, dita e premte, policia me radar do tjetë e vendosur në këta pika. Pre orës 9 deri në orën 12 dhe pre orës 20 deri në orën 22 në bulevardin Marshall Tito të Kish Monopoli. Pre orës 9 deri në orën 12 në autostradën Tetov Shkup në Grupqin. Pre orës 14 deri në 7 mbëdhjet në autostradën Tetov Gostivar në pikë Pagesen në Tetov. Pre orës 11 deri në orën 18 në autostradën Tetov Gostivar të Kthesa për në debresh. Ndërka që ditën e shtunë më 22 pril, policia me radar do tjetë në rrugën industriale të dhe nga ora 9 dheri në orën 11 dhe nga ora 20 dheri në orën 22. Nga ora 17 dheri në orën 22 në autostradën Shkup Tetov në Saraj. Nga ora 8.30 dheri në 19 dhe 90, në autostradën Tetov Gustivar në vendin e quajtur Plinara. Televizioni i koha në bashkëpunim me Ministrinë e Punve të Brendsh tashmë është pjesë e kampanjës për andaluës edhe preventive, përsa i përket sigurisë në trafikun rrugor. Në këtë drejtim, qytetarët si do mos vozitësit du të informohen se në cilat pika janë radarët e policis. Kampanja pritet që të ndikojë pozitivisht në ngritjen e vetëdjes të gvozitësit që të kenë më shumë kujdes. Kjo kampanjë realizohet me Ministrinë e Punve të Brendshme, respektivisht sektorin e trafikut rrugor.